dhe u thëmë gjithmonë bashkë. Okej, okay, që jo vetëm të... u thëmë. Këj personi është personi zemrës, besoj. Pa tjetër, pa. Okej. Okay. Tani se, e di që e ke shumë sekret, le të themi, mardonjën të ndepo. Më shumë se sekrete, do thoja private. Pra, nuk është një sekret, njërzit e të din, por dua që gjërat e mia të shtrenjta të mbaj private, sepse më duket sikur një herë energjia jashtë me ingarkon. Edhe familjen dhe gjërat, si që thash, gjërat e mia më të shtrenjta, më pëlqen që mos t'i ndaj shumë. Ka që bukur sa ti është? Apo është edhe më i bukur? Ka që bukur sa unë është, po. Imaginojnë tani... Se okay, nuk po tani, i... duha ta mbaj dhe unë pak atë bukurin time, nuk mu t'ja apë të gjithë në ati. Njësoj jemi. Sa ku keni bashkë? Kemi goxha, njihemi që kur kam qenë shumë e vogël. Tani, shpresoj të mos mërzitesh, po, ne kemi zbuluar se kush është. Kemi zbuluar, a? Po. Me ndimën time, se dhe unë japë në një herë cakë shumë. Jo, jo, në këtë rast nuk në kemi ndimuar ti, në kemi ndimuar a i. Po, zotima. Tani, është gjunat mos e shohi dhe publiku se është vërtet një djalë shumë i bukur. Besoj që është një djalë shumë i mirë, përderisa është për krati, është mbi të gjitha një djalë shumë i mirë. Patjetër. Dhe si thoni, a doni ta shihni apo jo? O, so. Ndihmën e keni marrë nga unë se këtë e kam postuar unë. Po pse kush është më i bukur? Ai apo unë? Kush është më i bukur? Si thoni ju zonja? Të dy thon, të dy. Shikoj. Në base ke frikë dhe s'ke faj, ke frikë se ta marrin mësysh, ose ju marrin mësysh të dyve. Ajo është frika ime më e madhe. Ke marrë fundur me vete? Jo. Okej, okay, mirë. Në gjyshja do më kritikoj nga ekrani. Qiko, ne të thash që... Bëni, jo, marshala. Po, marshala, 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 por të thash që nga ka ndihmuar sepse... Nuk është vetëm foto e që kemi. Ka dhe një surpriz tjetër. No way. Ka ti që keni marrë. Ta marrë apo jo? Pa tjetër. Okej. Okay. Nuk e di qatë presë. O, zoti ma. Nëse më të rrëmë shte kamerës, që detajin e flukurës, të sa i bukur, bashkë me të kurorën, duke si kurora e misi. O, sa e bukur. Shiko të njësë. Ka dhe një pusullë të brënda. Pusullë? Po. Pusullat i ka shumë të shkurtra. Nuk duket dashë shkurtër. Okej. Okay. Po vjen të beton tani pas kalon për në studio, domethënë. Jo, jo, nuk qen ka goxha, pusull, goxha pusull. Në ky emision vazhdon të më surprizon. Se mos je e para. Okej. Okay. Do që të ta lexoj? Mm? Patjetër. Më duket e çuditshme që po të shkruaj këtë letër, se siç e di ti, si jam mjeshtër i fjalëve të bukura, sepse dihet që bukuria këtu je ti. Ama edhe fjala është specialiteti yt. Jemi të njëjtë në shumë gjëra, na bashkojnë idet, aventurat, karriera, pasionet, muzika, shijet. Madje ti e di që nga gjithë ushqimet e botës, të preferuarat mbeten ato që ti gatuan në shtëpi. Shpresoj që kjo të të bëjt gatuash më shpesh. Faleminderit që ke besuar tek unë që në fillimet e tua. Aty ku ka përceve frikrat, edhe u bëre një personazh i medias dhe i botës së modës, ashtu siç ti e ke ëndërruar. Mua do më kesh pranë në çdo moment. Mbaro shpejt programin dhe po të pres pa u vonuar shumë se vonesën ti e ke pikë të dobët. Mund ta konfirmoj dhe unë. Pse? Surpriza nuk mbaron me kaq. Ti nuk e par gjë akoma, sepse tani në dorë kam dy bileta për në gusht dhe pikërisht udhëtimin që ne të dy kemi dëshiruar aq shumë. Një trip në Bali dhe në Azi dhe nuk i diet se ku do përfundojmë. Love you. Oh, so I love you. I love you. Oh, so I ka vërtet biletat. Nuk është kjo sa për show, i ka vërtet biletat. Do shkoni në Bali. Më te për se biletat, më surprizoj që është prehur kaq gjatë, se si që tha, fjala është specialiteti im, unë nuk më mbyllet goja kur. Kjo natyrisht të takon ty, po tash të ta lexoja unë. Do ta ruaj. Pa tjetër që duhet ta ruash. Unë nuk gjithmonë jam e mirë me fjalët, po në këtë rast të mbaroj fjalët. Dhe jam shumë mirënjohëse që
që jemi në jetën e njëri tjetrit, kemi kaluar shumë eksperienca bashk, kemi kaluar çdo gjë bashk, domethënë, dhe është nuk ka gjë më të bukur se të kesh dikë që të mbështet krahas dhe familjes, të të mbështesë dhe personin jot në gjërat që bën. Ne kemi karriera të ngjashme, domethënë ai ka patur e ka shkelur këtë industri përpara me dhe më ka orientuar shumë që kur kam qenë shumë e vogël. Prandaj them që jam shumë mirënjohëse dhe dua shumë. Gjus pak për eksperiencën në trotuar. Ti e çdo të vjel unë thashë kur të prezantova në krahat e Ed Manushit, Alfred Sakos, Albatros Rexhaj, po. Edhe Milaim Zekës. Me thënë të drejtën, si bie, janë katër burra. Mirë thash. Jo fort, jo fort lehtë. Jam pak e hutuar tani. Ah, je pak e hutuar, po emocionon. I kisha humbur, po. So, në panelin e rreth katror, të i kthejm në studio. Si isha tek Lule dhe në Bali me mendje. Shkova direkt me mendje në Bali. Uroj t'ja kaloni bukur atje udhëtimin pse jo jetës tuaj. Po, për rrethin katror doja të, domethënë se thash, unë e njoh shumë mirë dhe Milaimin, edhe Albatrosin, Manushin, po. Nuk besoj që është e lehtë me ata të tre. Nuk më them që është as e vështirë. Kemi në këtë moment të shkruar një balancë shumë e lezetshme aty paneli. Të gjithë balancojmë njëri tjetrin. Ata normalisht ngrejnë ato nivellet e agresivitetit në debat, edhe unë jam gjithmonë që i zbus me qetësin time. Dhe se cili ka ato karakteristikat e veta që e bëjnë veçantë ka njëri tjetri, si në opinionet e tyre, si në mënyrën se si interpretojnë. Dhe nuk mund të them që kam shumë vështirësi. Ndoshta në fillim kisha pak presionin e tavolinës, më dukej niveli i bisedës pak e rënd, sepse ashtu është edhe tavolina e rrethit dhe konceptet që ne diskutojmë. Por tani normalisht që un kam goxha muaj aty dhe jam familiarizuar shumë mirë. Je dhirë paraqyer në fillim sepse tre burra, aq më tepër të tre me një eksperiencë goxha të madhe televizive, Milaimi gazetar për një jetë, Manushi dashi pa dashi. Patjetër. Domethënë paraqyer në kuptimin që po e them kështu, erdi tani kjo, bukuroshe, do na japim mendeve. Nuk jam ndjerë e parajgjuar nga paneli im. Unë ndjej gjithmonë parajgjukimin e audiencës dhe e pres, dhe e përdor atë parajgjukimin. Do me thënë e kam shprehur shumë herë që mua më pëlqen ai dualizmi, kur njerëzit tek impakti parë të parajgjukojnë, presin asgjë nga ty dhe shkënjehen rrugës, si që the dhe ti për një. Kush është më mistreci nga ata të tre, që ta hiqë të rurin, thua e aman, të vërtetë. Mistreci? Milaimi me batuta.